Partia Demokratike ka kërkuar mbajtjen e referendumeve lokale për mbrojtjen e parkut Rinia dhe atë të Liçenit, gjatë rryezës së mbajtur me ekspertë mjedisit, sekretari Partisë Demokratike Jamar Bermaltezi dhe alarmin për ndotjen e lartë të mjedisit, teksa ka kërkuar edhe mbështetjen e qytetarëve dhe shoqërisë civile për t'i thënë jo projekteve të betonizimit të parqeve nga qeveria. Atëherë që në këtë moment për këto ndërhyrje që i bën mushkërive tona, si risi nga Partia Demokratike ne sugjerojmë referendume lokale. Referendum lokal të qytetarëve të Njësisë Bashkiake numër 2 për të lejuar apo jo ndërtime në dy anët e korpusit universitetit. Dhe referendum lokal të qytetarëve të Njësisë Bashkiake numër 10 për të lejuar apo jo ndërtimin e parkingut në Parkun Rinia. Në rekomandimet prej 23 pikash Maltezi renditi gjithashtu ndotjen masive që ka sipas tij në Bregdetin e Durrësit, mos respektimin e moratoriumit të gjuetisë, si dhe mungesën e mekanizmave për monitorimin ajrit. Moratoriumi i gjuetis, nga njëra anë në letër, ne kemi moratorium për gjuetin, por në fakt, ajo që po ndalon vetëm gjuetin e kontroluar, dhe po bëhet batërdi me gjuetin e pa kontroluar. Monitorimi cilësis ajrit nuk kryet fare në Tiranë qysh për 2013-ës, në tonë se ishin ngritur dy stacionet për hershme të monitorimi cilësis ajrit. Pas rryezës mbajtur për herë të parë me ekspertë të posaçëm të mjedisit, Partia Demokratike do të organizojë disa dëgjesa publike me grupet e interesit dhe shoqërinë civile për të dalë më pas me një propozim final për ndërhyrjet që duhet të bëhen në mjedis.